Drejtoria e Kulturës, Rinisë e Sportit në Ferizaj ka organizuar një agjend të ngjeshur me rastin e përvjetorit të 16 të pavarësisë së Kosovës. Që dje ka nisur këto aktivitete me ceremoninë e shpalljes së vullnetarit të vitit për të pasuar me sportistin, më tutje promovime të librave e program të ndryshëm. Dje që Komuna e Ferizajt organizon aktivitete të shumta gjatë gjithë vitit kalendarik, por definitiv event shumë të rëndësishëm, mund të themi lirë që më të rëndësishme në kalendarin e aktiviteteve të Drejtorisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, gjithsesi e ka agenda e aktiviteteve të pavarësisë së Republikës së Kosovës, ku dihet që është një ndër ngjarjet më të rëndësishme dhe më të veçanta në Republikën e Kosovës. Si çdo vit, edhe këtë vit kemi të përgatitura bashkë me stafin e Drejtorisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, me artistët, sportistët të rinjët. Një agjend me aktivitete të cilat të rrjedhin nga data 12 shkurt, të më thëmë kemi filluar me aktivitete nga dita e djeshme, e që do të përfundojnë me datën 17 shkurt në ditën në përvjetorin në shpallës së pavarësisë së Republikës së Kosovës. Dje që i kemi disa ngjarje të rëndësishme, si që ishte vullnetari i vitit, pastaj sportisti i vitit, lexuesi i vitit, të cilët do t'jenë në kuadër të aktiviteteve të pavarësisë së Republikës së Kosovës. Dje që populli ynë është veç i njohur për punë vullnetare, prandaj nuk është rastësi që edhe kjo ka hyrë në kuadër të agjendës së aktiviteteve të pavarësisë, sepse edhe në periudhat më të vështira, sidomos periudhën e paraluftës, si në aktivitete kulturore, rinore, sportive, shëndetësore, në arsim, gjithmonë jemi popull të cilët e kemi treguar veten që dim të bëjmë punë vullnetare, pavarësisht rrethonave të vështira që kanë qenë, po ashtu edhe sa i përket sportistit të vitit, si ngjarje që do të realizohet ditën e sotme në shtetin e Ferizajt, e di që komisione duhet kemë pasur punë të vështira në shpallin e këtyre rezultateve, sepse me të vërtet kemi të rinë aktiv, kemi sportist aktiv, dhe në të gjitha këto për komisionet duhet të jetë një punë e vështirë, por unë shpresoj që nga krejtë këto rezultatet e kemi më të miret. Do të kemi një libër të profesorit Ibrahim Gashi, që është Ferizaj në dokumentet të Osmane nga viti 1873 deri në viti 1912, dhe pa dyshim kjo do të jetë si një monografi për qytetin e Ferizajt për këtë periudhë, sepse paraqitet si pas autorit e gjithë rjedha e Ferizajt në dokumentet e Osmanë nga vitet e cilat të veç i përmenda. Po ashtu do të kemi edhe programe tjera artistike, do të jetë një hapësirë edhe për nxënësit e shkollave të mesme, ku një program kulturar artistik ka përgatitur edhe gjimnazi Kuvendi i Arbrit, gjithashtu një mbrëmje filmi do të jetë edhe nga Kuvendi i të rinjeve, pa dyshim që duhet ju hapim hapësirë edhe të rinjeve, dhe ata e kanë përgatitur një mbrëmje filmi, gjithashtu do të kemi shfaqje teatrore, po ashtu do të jetë aktiviteti në bibliotekën e qytetit i cili do të prezentoj një ekspozit me të gjithë artikujt e gazetave të cilet kanë ishin paraqitur në vitin e shpalljes, në ditën e shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës, dhe gjithçka do të përmbyllet duke i ndëruar dëshmorët e kombit në varrezat e qytetit të Ferizajt, në varrezat e dëshmorëve të Ferizajt me datën 17 shkurt, ku do të bëhet homazhet e varrezat e dëshmorëve, dhe pastaj do të vazhdohet me akademi solemne, pos pjesës foliore, do të kemi edhe pjesën artistike, ku mysafir special do të jenë arbreshët kreshnikët e lirisë. Drejtoria Shabani ka treguar se që në fillim vit këto aktivitete parashihen në plan të punës një vjeçare. Në fillim vit, Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit bashkëpunim me stafin e saj bën planifikimin e kalendarit për gjatë gjithë vitit të realizimit të aktiviteteve kulturore, por dihet që në ngjarje datat veçanta, në festat veçanta, ne kemi edhe kërkesat e cilët të narjedhin edhe nga bashkëpunëtor të jashtëm, partner të zakonshëm që i kemi nga shoqatat e ndryshme kulturore, nga organizatat rinore, nga klube sportive, dhe mundohemi që të bëjmë një përzgjedhje dhe të bëjmë selektimin e atyre aktiviteteve të cilat janë më të mira, por gjithmonë këto aktivitete realizohen në bashkëpunim edhe me partnerët tonë, me shoqatat e ndryshme kulturore, rinore dhe sportive. Sonde do të shpallet sportisti i vitit, ndërsa gjaditës u promovua libri Epitafe në gjuhën osmane në regionin e Ferizajt, deshifrimi dhe përkthimi i tyre.